Karome prit që 3 orë, minimumi 3 orë, ndo shta dhe ma shumë. Prej orës 12, kemë në randë në qiti jo pauza, që tash me zori krejtë. Ka marë për letën njoftim, se më ka u letën njoftimi, para një kohët gjatë më vajnë pege, dhe ku marë të me prit, 2 orë kom prit, nëjse me aplikut, më shkum policie, kom gjirë ta policisë, edhe ato bege vëlla shumë. Kanë prit. Në ka ratë 2 orë me prit. Së po të regojnë, veç që ashtë të pëtët me prit shumë. Ka ma bla. Qa me ba, ki edhe pun tjera, tash nuk e ki veqit pun. Pasaport me tërgjik, për djollë dhe për veti. 2 orë këm prit, 200 veti në kom para mi. Pasaport ta më ka dola fati dhe me nërru me morë trejnë. Në rrenë më ka ratë nështa për me morë sëtë, që këm prit dhe më këm prit një 2 orë. Kërkesat janë kanë për shkak të fluksit të qytetarëve që ku po nuk po punohet ose ditë dhe vikendi, zakonisht e hanja është kërkesat janë në rritje. Edhe dje që s'është punu, kërkesat sot janë kanë rritje, por realisht sot o pa që kërkesat janë kanë në rritje më shumë, po gjithashtu edhe prodhimin e dokumentave që kemi bërë, qytetarët janë ardhur me tërheq dokumentat dhe ata kanë kriju atë tullovin. E kanë shtu të lëvin, sistemi është funksion, edhe është një problem, se ne me ligja kemi mundësut gjithë qytetarë më apliku ku do në për gjitha qendrat ku është më afer, e këtu zakonisht në përkrejt Kosovën për aplikojnë gati që përjetojnë Prishtin, për aplikojnë Prishtin, edhe për janë kërkesat shumë atë mëdhaja